Komunikata e lëshuar për të premten me 24 qershor është publikuar në media në konferencë për shtyp nga lëvizja vendosje dega në prizren lidhur me adërimin e disa antarëve të degës së AK-s nga AK në vetëvendosje. Mirë po në këtë konferencë është manipuluar me informacionin se të gjithë ata të cilët kanë adëruar në lëvizjen vetëvendosje kanë qenë antarë të ndegës së AK-s në lëbisht të prizrenit, gjë që nuk është vërtet. Dega AK-s në prizren demanton këtë informacion dhe njofton të gjithë qytetarët konkretisht lëvizjen vetëvendosje se përveç Fatmir Nezirit asnjë nga emrat e lartë përmendur nuk ka qenë në aleancën për ardhmërinë e Kosovës në prizren. Dega AK-s në prizren e përgëzon lëvizjen vetëvendosje në thojza për rritjen që po bëhet në këtë parti, por edhe e këshillon që rritje të mos bëhen me dezinformata dhe në dëm të një partie tjetër dhe se kalimet e individëve nga një parti në tjetër nuk po bëhen për shkak se vlerave të tyre, por po gjejnë vend që në ato parti për shkak se ata nuk kanë ndonjë vlerë për të treguar dhe shpresojnë se vetëm me kalimin nga një parti në tjetër do të rritet vlera e tyre. Kështu njofton zyra për informim e AK-s Dega në Prizren.